Përshëndetje, quhem Benjamin Aliaj, kam përfunduar studimet për filozofi dhe sociologji në Shqipëri. Ashtu si të gjithë bashkëshortarët e mi, unë dëshiroj të punoj dhe kontriboj për këtë vend. Mi po kur sistemi është gritur mbi antivlera, nuk të levërdis të jeshë ndërshëm dhe punëtor. Prandaj, një bashkova Ligëzve të Shqiponë si një rrugëtim ndaj një perspektive të re që rrokon zgjidhjen e institucioneve publike drejt për drejt nga qytetarët jo nga partitë politike. Unë ju bëj thirrje të gjithë studentëve shqiptarë të mos braktisin vendin për të braktisin këto parti politike dhe të bashkojnë për një projekt të përbashkët që kërkon kthimin e pushtetit tek qytetarët.